Ervin, përshëndetje. Në fakt kam dalë detaje të reja për sa i përket shpërthimit tragjik që ndodhi mes ditën, në fakt në orën 4 të pasdites së sotme, ku një dyshohet se një bombël oksigjeni ka shpërthyer dhe si pasoj ka lënë pas dy viktima dhe disa persona të plagosur mes tyre edhe deputetin Bujar Çela. Në disa pamje të siguruara nga ABC News shikohet se si është djegur brenda automjeti, dyshohet pra një kamion i paisur me një vinç dhe drejtues pikërisht dyshohet se ka qenë viktima dhe ka hasur, pra vinçi i hapur që transporton të një bombël oksigjeni, ka hasur në telat e korentit në një shtyllet të tensionit të larë që ndodhe vetëm pak metra pas kapanonit, duke bërë që të ketë një shkëndi elektrike, pra si që një ndryshe edhe një lidhje të shkurtët duke të gëzuar me tokën dhe në këtë moment ka pasur një shpërthim për shkak edhe të bombëlës së oksigjenit, ku te jeti i fuqishëm pra ky shpërthim dhe si pasoj pra i ka marrë jetën drejtuesi të këtij kamioni të pajisur me vinç djalit të tij si dhe ka plagosur rreth 7 persona të tjerë të cilët janë në spital dhe po marrin ndihmën mjekësore. Pra në pamjet e siguruara nga ABC News, sigurisht duke kontaktuar edhe nga grupi hetimor, por edhe dëshmitar të ngjarjes, kjo është dinamika e kësaj ngjarje tragjike pra të ndodhur në qytetin e Lushnjës, ku një kamion i pajisur me vinç pra ka hapur krahun e vinçit dhe në këtë moment ka kontaktuar me rrymën elektrike duke pasur një shkëndi. Vinçi ka pasur të ngarkuar edhe bombën e oksigjenit dhe nga shkëndia elektrike ka ardhur edhe shpërthimi i fuqishëm i zjarrvënjes pra të oksigjenit ku ka shpërthyer duke dëgjuar një shpërthim të fuqishëm në 2 kilometra sipas hetuesve ku ka dëmtuar edhe biznese të tjera që kanë qenë përreth kapanonit ku ndodhi edhe shpërthimi tragjik në këtë zonë të Lushnjës. Ervin, faleminderit edhe një herë për informacionet më të fundit që solën në studion ton të lajmeve.